Në bashkinë me Malia i vijon puna për rehabilitimin e problematikave të krijuara në infrastrukturën rrugore dhe në banesa, si pasojë e rreshjeve intensive të fillimit të muajit shkurt. Problematikat më të mëdha janë shënuar në infrastrukturën rrugore rurale të fshatrave ku segmentet e dëmtuara po i nënshtrohen ndërhyrjeve dhe pastrimit për rikthimin e qarkullimit normal dhe garantimin e sigurisë për banorët. Kemi hasur shumë problematika, të cilat kanë qenë problematika të shumta qoftë në banesat, qoftë nga toka dhe qoftë në akset rrugore, të cilat lidhin fshatrat, lidhin akset rrugët nacionale, po kryesisht ka ndodhur problematika në akset rrugore të fshatrave, të cilat janë si fshati Luftinj, si fshati Koshtan, pashtu dhe një pjesë e rrugës në fshatin Arës, të cilat kanë bërë shkarje për shkak të rreshjeve të dendura. Ndërkohë, në këtë bashki janë dëmtuar rreth 9 banesa. Banorët e prekur do të mbështeten me bonus qiraje deri në rikthimin e kushteve të përshtatshme për jetesë. Evidentuar të gjitha banesat të cilat janë dëmtuar nga shkarja e dheut. Nga këto dëme të shkaktuara, bashkia ka marrë masë edhe lidhur me një ndihmë që mund të vijë në formë qeraje mujore deri në momentin e rehabilitimit të banesës për familjet që kanë pasur problematika. Është ngritur grupi i punës për të evidentuar në terren të gjitha banesat që janë të dëmtuara nga këto faktorë. Janë bërë rreth 9 aplikime nga banorët të cilët kanë deklaruar që është dëmtuar banesat në rreshjet dhe në shkarjet e dherave. Puna në terren vijon me intensitet, ndërsa autoritetet lokale bëjnë me dije se ndërhyrjet do të vazhdojnë deri në sistemimin e plot të zonave të prekura.